Mbrëma të ndëruar shikues kudo që po na shikoni. Padyshim se ky muaj paraqet një rëndësi të jashtëzakonshme politike për të zhbllokuar një proces tepër jetik sa i përket normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi tashmë dhe publikisht i dërguari i veçantë i Shtëpisë së Bardhë në dialogun Kosovë-Serbi, ambasadori Richard Grenell ka njoftuar se me 27 qershor pret në Shtëpinë e Bardhë delegacionet e Kosovës dhe Serbisë në kuadrin e përpjekjeve për t'i dhënë shtytje të vendosur raporteve të tjera midis Kosovës dhe Serbisë. Natyrisht që ai e ka pasur fokusin tek zhvillimi ekonomik, një rëndësie të veçantë për Kosovën dhe Serbisë, sikundër që është i një rëndësie të veçantë për tërë rajonin. Nuk janë zbardhur shumë detaje nga agenda e këtij takimi që pritet të mbahet, po them tepër të rëndësishëm, përsa kohë që sot në Kosovë ndodhet edhe i dërguari i veçantë i Bashkimit Evropian në dialogun Kosovë-Serbi dhe për të rajonin, zoti Lajçak, një figurë së fundi kontroversë në vështrimin e presidentit, por i cili ka vendosur sidoqoftë të takoj. Kam të ftuar sonte për një intervistë më të fokusuar politike edhe për nga eksperienca e tij politike edhe si kryeministër, si pjesëmarrës i proceseve të rëndësishme, kreu në LDK-s, zotin Isa Mustafa. Profesor Mustafa, faleminderit për kohën që t'jesh me mua dhe me shikues të televizionit publik. Faleminderit për ftesën. Fillimisht do toja që rëndësi ka ftesa e 27 qershorit në Shtëpinë e Bardhë. Po unë e konsideroj se është një takim me rëndësi të madhe, parazgjithash nga fakti se kemi një fokusim shumë të fuqishëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për procesin e dialogut dhe po ashtu një definim mjaft qartë të rolit të tyre, sepse ata kërkojnë që dialogu të bëhet dhe se rezultati i dialogut jetë njohja reciproke ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Pra ne nuk kemi më dialog siç është definuar më parë për normalizimin e marrëdhënieve, mirë po kërkohet një dialog i cili përfundon me njohjen reciproke që pastaj duhet pasoj me antarësimin e Kosovës në Kombet e Bashkuara, në suazat Bashkimit Evropian do të pasonte me njohjen e Kosovës nga 5 vendet Bashkimit Evropian që se ka njohur dhe natyrisht do të hapeshin edhe dyert për antarësimet Kosovës në organizata ndërkombëtare. Unë e vlerësoj shumë këtë përkushtim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, cilën ne gjithë e kemi dëshiruar më parë. Që nga viti 2011. Që nga viti 2011, sepse kemi kërkuar që... Kur filluan bisedat atë kohë, si që quajtën teknike, po? Kemi kërkuar që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të jenë prijetare të këtij procesin. Në asnjë rast duke mos e zbehur rolin e Bashkimit Evropian, por që të kemi një bashkëpunim, një bashkërënditje të këtij aktiviteti ndërmjet SHBA-s dhe Bashkimit Evropian. Njëra, themi, forcë politike, këtë rast Bashkimi Evropian në aspektin e vendit në cilën ne jemi këtu edhe të synimeve tona që të bëhen pjesë e gjitha organizmeve të Bashkimit Evropian dhe në fund edhe antare e Bashkimit Evropian dhe në anën tjetër të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shtet pa cilin nuk e kemi përmbyllur asnjë proces që nga pavarësia e këndej. Duke se ftesa për në Shtëpinë e Bardhë është në kuadrin e pritjeve që ka bërë direkt dhe presidenti Trump nëse mund ta them vitin e kaluar apo para 2 vitesh, duke thënë se i pret liderët e 2 vendeve për të festuar paqen nga Bashkimi Evropian dhe ju e përmendet zoti Mustafa që kemi një term normalizim raportesh. Përfaqësimi i këtij dialogu me nënudhëheqjen e SHBA-s, a ju jep juve shpresë se ky problem do të hiqet nga tavolina përfundimisht si vjet? Unë shpresoj që nëse mbahet agenda edhe dinamika kjo siç paralajmërohet, unë shpresoj që ai mund të përfundojë para përfundimit të këtij viti. Natyrisht pres që disa çështje të diskutohen në Washington, disa çështje të diskutohen në Bruksel,
të krijohet një ndërlidhshmëri e këtyre çështjeve, që ne të kemi garancë edhe të Brukselit, në rand parë të Washingtonit, për implementimin e marrëveshjes e cila arrihet, sepse të arrihet një marrëveshje e cila nuk ka garancë për implementim, nuk është ndonjë rezultat që theme mund të na gëzojë neve ose që mund të gëzojë qytetarën e Republikës Kosovës. Dhe në këtë aspekt unë mendoj se mund të bëhet kjo çështje dhe po ashtu shoh garancionet më të forta se marrëveshja e tillë mund të implementohet nëse kësaj marrëveshje qëndrojnë prapa Shtetet e Bashkuara të Amerikës në rand parë, por edhe Bashkimi Evropian. Kryetar Mustafa, për sa kohë që bëri publik njoftimin ambasadori Grenell, pati një replikë edhe me ish diplomatin, nëse mund ta them austrak, Ishinger, dhe një korrespondencë në tweet, aty ku u pa një diskrepancë, nëse mund ta them, një dallim ose një hatrim, pse SBA me kaq vendosmëri kanë vendosur të jenë garant i një paqeje përfundimisht qëndrueshme, i një marrëveshje që synon përfundimisht të mbyll këtë konflikt të historisë. Ç'thot për ju ky, nëse mund ta them, i mos koordinim i deri tashëm midis BE-s dhe SBA-s? Po unë nuk mund të besoj që nuk ka koordinim. Unë besoj që ka koordinim ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Tani kush si ka pas pritjet, a do të zhvillohet takimi parë në Bruksel, apo do të zhvillohet në Washington, ose a do të zhvillohet në Berlin, në Paris ose në Washington, janë çështje tjera, mirë po unë e di se do të thotë s'ka pas asnjë takim, asnjë negociat në Bruksel pa prezencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një kohë prezencë diku afër aty në tavolinë, diku një prezencë themi jashtë zyrës, jashtë sallës, por një prezencë e tyre me cilën ne gjithmonë jemi konsultuar kur kemi shkuar në dialogun. Besoj shumë që një koordinim edhe bashkërenditje e tillë ekziston edhe tani ndërmjet Washingtonit dhe Brukselit, përkatësi Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dallime ka, zot. Bashkimit Evropian, tani dallime ka, dhe me deklarata ka të lloj-llojshme, mirë po unë mendoj se me rëndësi themelore, edhe për ne, edhe për Shtetet e Bashkuara, edhe për Bashkimin Evropian, është që të arrihet marrëveshja, që ta përfundojmë këtë proces, i cili zgjati tepër shumë edhe puna konsumon tepër energji, në vend që të merremi me çështje të brendshme, me çështje ekonomike, me bashkëpunim regional, me bashkëpunim evropian, me bashkëpunim ndërkombëtar, ne po kemi pengesa të dialogut dhe trajtimeve të ndryshme, kërcënime të ndryshme për tërheqje të njohjeve, pengesa të ndryshme në antarësime, qoftë në organizata ndërkombëtare, qoftë në njohje nga vendet e tjera, sepse do të jemi të vendishëm që gati çdo njohje që ne e kemi pas nga vendet e tjera, është bërë me një mbështetje të fuqishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për disa njohje kemi pas mbështetje të Gjermanisë, për disa njohje të vendeve mike evropiane, po. Vendeve mike, mirë, po gjithmonë ka pri ose kanë prirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fakt, subjektiviteti ndërkombëtar i Kosovës i njohur nga vendet me GDP-n më të madhe në botë, vendet më të industrializuara përjashto, nëse mund ta them këtu Rusinë, Kinën, kryetar Mustafa, kanë kontribuar shumë që të konsolidohet subjektiviteti jo ndërkombëtar, por ky proces i ndërmjetësuar nga BE nga viti 2011 e tutje nuk prodhoi efektet siç i kishin pritur dhe jo, siç i kishin pritur edhe ata vetë ndoshta për të shtrenguar palët, nëse mund ta them veç ma Serbinë, që të zbatoj marrëveshjet dhe të konfirmoj një vullnet krejtësisht politik për bisedime. Sot zoti Vučić dje tha se nuk mund t'i thotë kjo zotit Grenell dhe Shteteve të Bashkuara, pati deklarime dhe të ambasadorit rus atje, kur tha se çka do që arrin palët, ne jemi dakord. A e kemi të zbardhur agjendën për çka do të shkojmë në Washington, zoti Mustafa? Tani unë nuk mund të flas për agjendën, sepse kemi të zbardhur, sepse për agjendën flasin aktorët. Do të flasin aktorët, po në këtë rast kryeministri, presidenti tek ne. Po sigurisht jeni njoftuar. Po, mirë, po me rëndësi është themelore që po hapet mundësia që
tulen bashkarisht dy palët, përfaqësues të dy shteteve, me prezencën, me ndërmjetësimin e fuqishëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Tani unë nuk mund presë, themi, me 27 do të filloj dialogu për çështjet cilat i rëndojnë relacionet ndërmjet dy vendeve tona, me qenë se zoti Grenell, kur ka qenë këtu në dy raste kur themi jemi pa dhe kemi biseduar me te, është shprehur se qasja e tyre është çështja e zhvillimit ekonomik, pra është qasje zhvillimore, se ata mendojnë që perspektiva edhe Kosovës, edhe Serbisë, edhe Ballkanit Perëndimor do të jetë perspektivë zhvillimore në mënyrë që këto shtete të jenë të bëhen të që ndron mbi zotimet e zhvillimit ekonomik, ekonomike, të ofrojnë punë për të rritë, të ofrojnë ekzistencë, të ofrojnë mundësi që asnjë njeri nga këto vende të mos synojë që të alshojë vendin e tyre dhe të kërkojë shpëtim ekonomik, shpëtim sociale dhe vendosje në vendet e tjera, që është një qasje shumë e mirë, po kjo është një qasje e republikanëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë rast, na kemi pas gjithmonë përkrahje dhe demokratëve dhe të republikanëve. Nga dy administratat. Nga dy administratës edhe ne zguxojmë. Çështjes së Kosovës e vërtet. Kemi drejt as morale, as drejt politike që ne tash të zgjedhim, themi ngadalë se duhet të presim derisa të vinë tjerë ose të bëhet, sepse për neve Shtetet e Bashkuara të Amerikës është sinonim i lirisë dhe pavarësisë tonë, edhe për këtë ka punuar, themi, edhe administrata e Bushit, edhe Clintonit, edhe gjithë administratat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, prandaj unë kam besimin e plotë se do t'ja dali mirë, por që të kthejmë temës, unë besoj që te takimi 27 qershorit. Këtë takim mund të ketë pres më tepër një kornizë shtendosje të relacioneve mbi bazën e një perspektive ekonomike dhe zhvillimore të këtyre dy vendeve. A ka dokumente të gatshme siç pretendohet se janë në tavolinë për palët? Unë mendoj se jo. Unë mendoj se s'ka. Mendoj se s'ka dokumentet të tilla, edhe s'ka pas dokumentet të tilla. Janë improvizu dokumentet, janë imagjinu se ka dokumentet të tilla, është kriju. Marrëveshje e gatshme mbi të cilën në asnjë rast. Siç ka thënë për shembull zoti Kurti, mbi të janë vendosur thikat. Në asnjë rast ka marrëveshje të gatshme, sepse nëse lexohet mirë deklaratat e zotit Grenell që tha dje që ka një përkushtim edhe një zotim të dy palëve, edhe të Kosovës edhe të Serbisë, që themi në palë nuk do të punojnë në fushën e çnjohjeve të Kosovës, pala tjetër do të zotohet se themi do të përmbahet që deri te takimi të mos kërkoj tani antarësimin në organizata ndërkombëtare të tjera, dhe se në moment që kthehen mas 27-in kënej do të çdo palë mund sillet në mënyrën e vet prap. Grenell tha zgjedhni status quo ose ajo flet do të thotë ose për parimin. Po ajo flet që ata nuk ju kanë siguruar harta as thika që këta pastaj të prejnë territore kur shkojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por është një takim shumë normal, një takim civilizues, dy palëve që mund tulen, mund bisedojnë, mund të fillojnë themin nga çështjet më të lehta që janë, sepse dialoget të tilla nuk mund të fillohet me temën e rëndë në moment që ulesh në tavolinë edhe në takimin e parë, por unë mendoj se duhet fillohet për tema që janë më të lehta, këto tema më të lehta. Takim para përgatitor ndoshta për një takim të mëvonshëm që mund të quhet dhe festiv. Po unë mendoj se ashtu duhet të jetë, tash ai më vonshëm duhet të jetë një takim i cili nuk kryhet për një ditë ose dy ditë, një takim i cili do të zgjatë me ditë, më ndonë lloj samiti, lloj konference, lloj. Mendoj se kjo nuk do të zhvillohet sikurse në Bruksel që të shkohet, të shkojmë të kthehemi. Shuttle diplomaci po. Por do të ulet atje të jenë ekipet aty të cilat e mbështesin delegacionin ton, edhe që të arrihet një marrëveshje në suazat kornizave të cilat i ka prezantuar kryeministri Hoti, që janë do të thotë kornizat që pamundësojnë që diskutohet për shkëmbimin e territoreve, të bisedohet lidhur me ndryshimin e kufive, të bisedohet lidhur me ndryshimin e karakterit të organizimit kushtetues të Kosovës, që mos të kemi 3 nivelet pushteteve, për të marrë këto 2 nivele që i kemi deri më tani, dhe që çdo gjë tjetër që arrihet edhe diskutohet duhet të jetë në frymën e kushtetutës
Republikës Kosovës, do mendoj që në qoftë se këto mbahen, këto parime, unë besoj plotësisht në zotimet e Presidenti i kryeministit. Serbisë ka thënë, mos ju ka drejtuar qytetarët e vetë. Nuk kemi mos pritni as zgjidhje të lumtur për ne sa i përket Kosovës. Si e komentoni këtë? Po tani, unë mendoj se presidenti i Serbisë po punon që ta krijojë ambientin në Serbi për një marrëveshje. Dhe më është mirë që kemi qasje të tillë. Mirë po, presidenti i Serbisë po ashtu nifet mjaft mirë edhe për deklaratat e tij. Gjatë kohës së Miloševićit, po. Që nga njerë mjaft mashtruese, mjaft irrituese, mjaft të bazuar mirë, po themi e ka mjaft mirë të ndërtuar këtë relacionin me publikun dhe propagandën në Serbi që ka trashëguar edhe prej periudhës më parshme, por vetë fakti që Serbia, përkatësisht presidenti i Serbisë Vučić me kryeministrin e Serbisë kanë pranuar që të shkojnë në Washington, që shprehen themi mirë për besimin që kanë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe është një tregues i mirë që do të thotë po shkojmë të një vend në cilin kanë besim dy palët. Ka një kalendar takimesh ndërkombëtare të rëndësishme edhe të presidentit edhe të ministrit jashtëmorës Lavrov tash takimin që pritet ta ketë presidenti Vučić. Ka si duke një kalendar të nëse jo të harmonizuar, të koordinuar midis dy kryeqendrave të Washingtonit e Moskës sa ata kanë se si të vijohet me tutje. Po tani nuk mund të flas për ato relacione sepse nuk kam informata dhe nuk gjithmonë në nivel të spekulimeve të raportuara mediatike. Deklaratat themi janë inkurajuese në rend parë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nuk kemi kundërshtime tani të vendeve që janë mike me Serbinë të këtij procesi. Tani sa do të ketë ndikim rus themi tek Serbia ose tek qëndrimet që do të mbajnë delegacioni i Serbisë në Washington, do të shihet ma vonë, por unë vlerësoj se edhe për Serbinë, edhe për Rusinë, edhe për vendet e tjera që përkrahin Serbinë, është më mirë që të zgjidhet kjo çështje, që Serbia të fillon të merret në të ardhmen me perspektivën ekonomike, perspektivën zhvillimore, perspektivën integruese evropiane, se sa që ne të vazhdojmë themi edhe të konsumojmë tepër shumë me relacione ndërmjet vete, sepse nuk është asnjë lavd për Serbinë që Serbia të pengojë qarkullimin e lirë të mallnave të Kosovës në territorin e Serbisë, të pengojë udhëtimin e mjeteve transportuese, të merret me tabela, do të thotë me sane shumë të ulta dhe timta me cilat nuk është mirë të merret në vend fëqi, të pengojë zhvillimin e Kosovës në veri të vendit edhe të bëhet pengesë e zhvillimit barabartë të komunave të ndryshme dhe të regioneve të ndryshme në Kosovë, dhe gjithë kjo mendoj se do të shkojë në dobi të saj dhe përkundër impulseve edhe tendencave nacionaliste që akoma janë në rritje dhe s'po shuhen fare në Serbi, por ato duhet ka përse. Serbia është në zgjedhje, pas pak ditësh do të mbajë zgjedhje. Pasi të përfundojnë zgjedhjet atje, kryetari Mustafa, ministri i Shtatë Qershor, është bë takimi në Washington. Takimi në Washington po bëhet edhe pas një vendimarrje të qeverisë Hoti për të hequr reciprocitetin si masë vendosur nga qeveria Kurti. Duke se lëvizje dinamike filluan pas gjithë këtyre veprime, takimi pas zgjedhjeve në Serbi edhe pas qeverisë që mori këtë vendim që u kritikua nga vetëvendosje për heqjen e masave të reciprocitetit. Po tani lidhur me zgjedhjet në Serbi, unë mendoj se është akorduar mjaft mirë kalendari i zgjedhjeve dhe shkuarja në Washington, meqense në Washington po shkohet pasi që po përfundon votimi, mirë po një gjë duhet ta kemi parasysh, do të gjitha këto deklarata që tani po jipen edhe nga presidenti i Serbisë, edhe nga kryeministja e Serbisë, edhe nga ministri i punëve të jashtme të Serbisë, po jipen do të thotë në kohën që akoma është para zgjedhjeve në Serbi, prandaj votuesit të Serbi
do ta kenë parasysh edhe këtë do të E kanë, po komentohet mjaft shumë që është për konsum elektoral. Po është konsum elektoral, mirë, po edhe në këtë konsum elektoral njerëzit që të votojnë në Serbi do të po dinë që posa të kryhen zgjedhjet, njerëzit e tyre janë në Washington për një marrëveshje me Kosovën që prapo është një fakt, do të thotë i cili nuk ma të fsheft se ata po shkojnë të merren vesh në Washington themi për një marrëveshje, cilin ata nuk e thonë publikisht, sepse po mundohen që ta kundërshtojnë për një marrëveshje që e përfundon me njohjen reciproke. Ndërkaq që sa i përket heqjes kurzimit, themi të bashkëpunimit ekonomik me Serbinë me çështjen e reciprocitetit, spari me tarifat, pastaj me reciprocitet, unë mendoj se qeveria Poti ka vepruar në mënyrën më të mirë, ka vepruar në mënyrë të mençur, do të thotë qeveria Hote nuk e ka ndryshuar asnjë ligj, sepse ligjet i rregullojnë këto çështje. Qeveria Hote vetëm ka thënë se ne nuk mund të zhvillojmë politika të reciprocitetit si qeveri. Ligjet duhet zbatohen, por ne nuk mund të pengojmë bashkëpunimin ekonomik përmes masave të cilat qeveria në mënyrë ad hoc i merr nga mbledhja në mbledhje për ta penguar një bashkëpunim ekonomik me Serbinë. Është edhe një kërkesë taksative Shteteve të Bashkuara. Dhe nëse themi kemi probleme me Serbinë pastaj që Serbia i vën masa Kosovës ose Serbia sillet kundrejt Kosovës në mënyrë të keqe përmes masave të ndryshme, përfshi edhe këtë ndërhyrje sa i përket njohjes së pavarësisë Kosovës, atëherë qeveria e Kosovës do të rikthejë gjitha masat e reciprocitetit që janë shumë të fuqishme se sa që ka qenë tarifa. Kjo ka qenë, është e vërtet, ka qenë kërkesë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila ka të bëjë shans dialogut, po. E cila ka të bëjë do të në krijimin e një atmosfere të mirëbesimit të dy palëve në mënyrë që të jepet shans dialogut, sepse në moment që kryhet dialogu atëherë ne kemi nevojë të vejmë masat reciprocitetit, sepse duhet edhe njëra edhe tjetra palë të zbatojë themi rregullat ndërkombëtare të tregtisë dhe të mos pengojë njëra tjetrën. A keni informacione mbi agjendën e takimit? Do të shkojë atje presidenti Thaçi, kryeministri Kurti, nuk vret një protagonizëm midis këtyre dy parësve të rëndësishëm të institucioneve, zoti Mustafa, siç e kemi parë tek qeveria Kurtit. Të dy, edhe kryeministri dhe presidenti u deklaruan se do ta plotësojnë njëri tjetrin, secili kanë kompetencat kushtetuese, duket se ka një trajektore mirë të koordinuar përpara se të shkojnë atje. Po tani se përket agjendës, unë nuk kam informata lidhur me agjendën, sepse agjenda që dërkohet këtu ose ju paralajmërohet palëve që shkojnë atje. Sa i përket shkurjes atje, unë mendoj se ka qenë gabim qasja se kush është i pari, kush është i dyti në Washington ose në procesin e dialogut. Me rëndësi themelore për neve është roli i Kuvendit Republikës Kosovës. Sepse çdo marrëveshje që arrihet në Washington ose në Bruksel duhet të kalojë edhe ta merr miratimin e 2/3 në Kuvendin e Republikës Kosovës. Prandaj edhe kryeministri, edhe presidenti që dialogojnë atje, janë të vetëdijshëm për edhe tjerët që mund të shkojnë atje, themi si mbështetje tyre më vonë, do të jenë të vetëdijshëm dhe janë të vetëdijshëm, do të thotë që s'mund të arrihet atje asnjë marrëveshje e cila nuk do të pranohen në Kosovë nga 2/3 e deputetëve të Kuvendit të Republikës Kosovës. Prandaj për mua është themelore kjo. Do të thotë që të kemi një përgjegjësi të presidentit, të kryeministit në procesin e dialogut dhe një dialog i cili do të kishte si rezultat përkrahjen nga deputetët e Kuvendit e Republikës Kosovës, dhe unë mendoj se kjo mund të arrihet. Tani kur tulesh në tavolinë ose në tryezë të bisedimeve në Washington dalin temat lloj-llojshme. Diskutimi përkufizohet rreth dy çështjeve të ndjeshme politike sa i përket raporte midis dy vendeve. Atisari Plus, që nuk kupton një asociacion me kompetenca ekzekutive, kryetar Mustafa, dhe çështja e korrigjimit të kufive. Diskutimi publik, po them, në Kosovë përkufizohet rreth këtyre dy çështjeve, nëse mund të emrohen dhe si dilema apo dhe si shqetësim se ç'mund të ndodhë atje. Tani sa i përket asociacionit, edhe unë jam një prej akterëve të asociacionit. Jo që unë kam
bërë marrëveshje për themelimin e asociacion, por unë kam trashëguar një marrëveshje e tillë e cila është prunë në vitin 2013 dhe është ratifikuar në Kuvendin e Republikës Kosovës. Mirë po jashtë kësaj. Ne kur kemi biseduar për kriteret për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, unë mund të them këtu publikisht se në asnjë rast nuk ka pas kërkesa eksplicite ose shprehimore taksative të delegacionit të Serbisë edhe të Bashkimit Evropian që asociacioni duhet të ketë përgjegjësi ekzekutive edhe duhet të jetë pushtetit. Është një model Bosnje, një eksperiencë që ndonë Serbia realisht me Bosnjë e Hercegovinën gjatë negocimit kryetar Mustafa. Ne për ta evituar këtë, edhe përkundër asaj se do të thonë se në 23 pika është thonë se nuk është plotësisht në harmoni nuk është plotësisht në harmoni me kushtetutën, por ne për ta evituar këtë kemi thonë se asociacioni themelohet në harmoni me ligjet e Kosovës. Dhe duke u nështruar kontrollit kushtetues. Dhe asociacioni nuk mund themelohet përderisa statuti i asociacionit nuk kalon gjykatën kushtetuese dhe gjykata kushtetuese thotë se statuti i asociacionit është në harmoni të plotë me kushtetutën dhe çdo ndryshim i mëtej që mund të bëhet në statutin e asociacionit, sepse të parën e aprovon qeveria, tjera të aprovon kuvendi i asociacionit. Natyrisht, po. Duhet bëhet duhet kaloj ka kontrolli kushtetues. Gjykata kushtetuese prapë jap miratim. Ka qenë sa kjo klauzulë? Kjo ka qenë klauzulë, edhe kjo klauzulë në asnjë rast nuk ka mundësuar që askush në Kosovë me bë asociacion me kompetenca ekzekutive dhe pushtetit të re. Por u bë tabelë çitjes për opozitën. Jashtë kësaj unë po them sot, nuk e kam përmend me emër, do të thotë unë nuk kam pranuar të shkoj ta nënshkruaj marrëveshjen për asociacionin në Bruksel, pa marrë një zotim të atëherë përfaqësuesës lartë Bashkimit Evropian Federica Mogherinit, zotim se sipas pikpamjeve, kështu shkruan letër që ma ka dërguar mua, të Bashkimit Evropian, asociacioni komuna me shumicë serbe nuk ka kompetenca të pushtetit ekzekutiv dhe nuk është pushtet i tretë në Kosovë. Dhe me këtë zotim tonin të ftojmë që ta vesh edhe ta nënshkruash asociacion. Unë kam letrën do të thotë, cilën nuk e kam bërë publike sepse e kam respektu Bashkimin Evropian, edhe kam respektu palët aty, gjatë negocimit, po. Por unë nuk kam shku të nënshkruaj marrëveshje pa pas një zotim të tillë të Bashkimit Evropian që e kam marrë, do të thotë se sipas pikpamjeve të tyre, asociacioni nuk është pushteti i tretë dhe nuk ka kompetenca ekzekutive. Prandaj unë konsideroj që edhe në të ardhmen një gjë tillë nuk mund ndodhë sepse nëse do të ndodhte që asociacioni të ketë kompetenca ekzekutive, atëherë do të ishte një lloj sinonimi pushtetit të tretë në një model i Bosnjës së tashme. I cili do të funksionimit të cilit shtet do të pamundsoj funksionimin sepse nëse kemi disa komuna në veri edhe në jug që lidhen mes vete dhe veprojnë se një tërësi vendimarrëse ose ekzekutive, atëherë ato e prishin. Ju referova dilema, nëse mund përkufizon dhe si shqetësime kryetar Mustafa në Kosovë që kanë të bëjnë me dy çështje. Po ndërka çështja e ndryshimit kufive, po duket që është çështje cilën nuk e preferojnë as Shtetet Bashkuara të Amerikës, sepse zoti Grenell është deklaruar haptas që ai në asnjë rast do të thotë nuk e ka hap këtë çështje, na ka thonë edhe neve këtu, edhe që vendet më të fuqishme të Bashkimit Evropian në shprehur kundër siç është Gjermania, e cila ka marrë qëndrim tepër parimor, edhe mund të them se na ka ndihmuar shumë në periudhën e kaluar që mos të futemi në një proces dialogut në cilën ne do ta dëmtojmë jo vetëm veten, por do dëmtojmë edhe regionin, sepse hapja ndryshimit kufive nuk është vetëm çështje e Kosovës, por është çështje edhe shteteve tjera të vogla, jo stabile të Ballkanit Perëndimor. A pretend që paqja të ketë dhe këtë kosto diskutimi, nëse mund ta quaj figurativisht, që Cilin dhe letrat që kanë të bëjnë me ndjeshmërinë e karakterit të sotëm unitar të Republikës Kosovës atje? Unë mendoj se jo. Mendoj se jo, sepse përvojat themin nga Bosna dhe përvojat nga disa vende tjera tregojnë se hapja temave të tilla do të ishim mjaft të rrezikshme. Dialogu atje do të gjejë zgjidhje e cila nuk krijon probleme të reja dhe e cila i sanon problemet ekzistuese, sepse të bëhet ndonjë zgjidhje përmes dialogut cila pjesërisht do të pajtonte themi
këto probleme që i kemi tani, por do të hapte probleme tjera, nuk është zgjidhje, por do të futem shim në një etapë të tretë prapë të problemeve të cilat themi pas kaqshmërisht do të rrezikonte stabilitetin në Kosovë. A do të rinë njerëz të padroj se mund ndodhë diçka e tillë? Unë mendoj se po. Unë jam shumë i bindur që do të rrinë, sepse neve na është bërë qartë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës se atje asnjë marrëveshje nuk do të arrihet pa pëlqimin e dy palëve. Dhe çdo një nga palë ka drejt themi të ketë veto në propozimet që dalin në tavolinë. Prandaj edhe ne do të jemi të vetëdijshëm, kur them ne do të përfaqësuesit tanë që shkojnë atje dhe kush do të jetë atje. Keni besim te zoti Thaçi dhe zoti Hoti? Po unë s'kam asnjë arsye mos të kem besim, sepse konsideroj se është përgjegjësi e tyre edhe zoti Thaçi si president që të mbrojë shtetin e Kosovës, se është detyrë e tij e presidentit, të mbrojë kushtetutën, që dialogu atje të zhvillohet në bazat të kushtetutës së Republikës Kosovës. Edhe po ashtu s'kam asnjë arsye të mos besoj në zotin Hoti si kryeministër i vendit, që ai do të përpikmëri do t'i përmbahet kornizave të cilat i ka paraqit këtu. E tani sa i përket çështjeve të cilat mund të priten se do të diskutohen atje, edhe përgatitjeve paraprake për ato çështje, unë s'po mendoj tani për datën 27 për vazhdimin e matutjeshëm të dialogut. Unë konsideroj se domosdoshmërisht duhet që të ulemi në një tryezë këtu në Kosovë, të bisedohet me ekspertë që njohin mirë ato fusha, të krijohet një pajtueshmëri për këtë çështje e spektrit politik në Kosovë, në rand të parë një tryezë liderëve politik, cilë do të komunikojnë edhe me kryeministrin edhe me presidentin në këtë aspekt, dhe do të thotë të kemi një transparencë të dialogut me të cilën ne të njoftojmë deputetët tanë dhe të kërkojmë pastaj. Nuk kuptua fare kryetaria e Kuvendit në këtë takim. Ç'tat për ju kjo? Ç'mesazh është për zonën Osmani sipas jush? Po tani se për këtë kryetares Kuvendi në këtë proces e ka një rol të veçantë. Unë mendoj se edhe zoni Osmani edhe Kuvendi ka një rol të veçantë, që është roli mbikëqyrës. Sepse na mund të jemi në dy role, që edhe të negocojsh edhe të mbikëqysh. U ftuan dy aktorë, a është rezultat i mosbesimit, a rezultat i një qëndrimi të saj, nëse mund ta them koheziv, që korrespondon me qëndrimin e zotit Kurti? Unë mendoj se jo, unë mendoj në asnjë rast se kisha lidh me atë, por unë mendoj se edhe dialogu që është zhvilluar në Bruksel. Sepse pati një deklaratë e saj, tha, ja, Serbiandes po e ndalë fushatën e njojë, premtoi zoti Grenell që do të ndodhë, zoti Dacish po bën përpjekje kështu. Unë mendoj se ishte deklaratë e qelluar, sepse s'mund të sillet Serbia me dy kute, që djetë delë, themi Grenell të flet në emër të presidentit dhe të kryeministit të Serbisë, po dhe qeverisë serbe thotë se kam zotimin e qeverisë Serbisë që ata do ta ndalin fushatën, e sot ose një ditë mrapa të nesërmën delë Daciçi edhe të falenderohet një vendi, do të thotë që spenjeh Kosovën. Është në një formë do të thotë hapje e varrës, sepse ne s'kemi pas probleme të tilla në këto momente të fundit me një vend konkret. Mirë, po unë mendoj se deklarata e zonës Osmani ishte me vend, sepse është një deklaratë që do të thuhet edhe publikisht. A do duhet, sipas jush, të ishte në këtë format edhe zonja Osmani? Jo, për atë dishta të them, në bisedat që janë zhvilluar në Bruksel, do të thotë dialogu gjithmonë ka zhvilluar qeveria, sepse qeveria merr përgjegjësinë. Qeverinë pastaj duhet ta kontrollojë dikush. Që të ekzekutojë. Po, do të ekzekutojë dhe të ndërtojë politika. Edhe akt gjykimi i gjykatës kushtetuese thotë. Qeveria do të thotë, qeveria është ajo që është atje, është roli i presidentit që përfaqëson vendin, dhe në gjykimin e gjykatës kushtetuese thuhet që do të bëhen bashkëpunim ose në mënyrë të koordinuar me presidentin, mirë po roli Kuvendit, i gjithë deputetëve, edhe zonja Osmani është deputete, edhe si deputete është kryetare e Kuvendit, do të thotë roli Kuvendit është i Kuvendit ta mbikëqyrë. Dhe në moment që kthehen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
Unë mendoj se presidenti se bën atë punë, sepse presidenti nuk del të jap llogari kuvendit, por kuvendit të jap llogari qeveria. Edhe mendoj se është roli pastaj i kryeministit që ai del edhe të tregojë kuvendit. Do duhet pashmangshëm edhe presidenti, pse jo? Edhe presidenti, mirë, por presidenti nuk i përgjigjet kuvendit, nuk i përgjigjet deputetëve, edhe deputet nuk mund pastaj të shtrojnë pyetje edhe ta marrin pyetje president, por i shtrojnë pyetje qeverisë, sepse kjo është procedura Kryetar Mustafa, kuvendore. Që nga vitet e 90-ta, Shtetet e Bashkuara kanë një kontribut jetik në gjithë Ballkanin perëndimor, duke investuar shumë në pluralizëm, në demokraci, në shumë aspekte që sot këtë rezultat të vitit 2020 e kemi thuaj se kontribut insistus të fuqishëm të Shteteve të Bashkuara. Këtë paqe të fundit midis Kosovës dhe Serbisë, prapë kemi rezultat të përpjekjes madhe të SBA-ve. Pa përjashtuar kryetar Mustafa këtu dhe ndimen që kanë dhënë aleate tjerë, Gjermania, Franca, Italia, Britania e madhe, të tjerë, por rolin pres për të hequr ndikimin sovjetik nga Ballkani, për ta shembër nëse mund ta them Jugosllavinë e dikushme, në ndikimin sovjetik e kanë Shtetet Bashkuara. A shihni këtë si rrëfimin e fundit Kosovë-Serbi që SBA nuk kanë besim ta lënë në duart një burokracie të Brukselit dhe që pastaj kjo burokraci të përkthehet në status quo-ja të përkthehet në tensionim të pamenaxhueshëm për të ardhmen politike të rajonit. Po tani roli i bashkimit vërtet Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është shpërfaqe dhe nuk shpërfaqet vetëm Ballkanin perëndimor. Sepse ne kemi pas viteve të fundit dy momente shumë të rëndësishme. Pranimin e Maqedonisë Veriut në NATO, pranimin e Malit Zi në NATO, më herët pranimin e Shqipërisë në NATO, kështu që në një formë... Po them klamuri prapë është i rezultatit ka vendosmëria amerikane. Është ka vendosmëria e Shtetit Bashkuara të Amerikës, sepse ne s'kishim mujt në asnjë rast edhe ministrinë tonë të mbrojtjes ta bëjmë para një viti e gjysmë, nëse s'do ta kishim pas një përkrahje të fortë dhe të fuqishme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse ju dini që ka pas edhe deklarata të ndryshme të zyrtarëve të NATO-s, themi të cilët në një formë kanë filluar ta kontestojnë këto kur kanë pa që do të është një qëndrim i paluhatshëm i Shtetit të Bashkuara të Amerikës, është lënë çdo gjë anash. Në pamjen tonë SBA njënë si vend i forcës, si një superfuqie, por në vështrimin realis SBA kanë kontribuar shumë në demokratizimin e Ballkanit perëndimor, në një projekt geostrategjik politik me gjas që për ta shmangur përfundimisht një mirë ndikimin sovjetik nga këto, nga vitet 90-ta ka qenë një projekt afatgjat, zoti Mustafa. Dhe e kemi këtë rezultat, po them të sotëm të pluralizmit. Jemi trajtuar, siç ata dhjo me Maqedoninë në një proces gati të sigurt për të antarësuar në NATO, e ndroi emrin e saj, ne kemi Malezi në NATO, ka mbetur Kosova dhe Serbia si vende që duhet të pajtohen për një marrëveshje për të mos u parë si armiq. Tani se përket faktorit sigurisë, mund desha them se faktori sigurisht të Bashkuara nuk janë vetëm për Ballkanin perëndimor, por janë për krejt kontinentin evropian. Për gjitha vendet, do të sepse forcat amerikane janë të shtrirë në të gjitha vendet, prandaj ju po shihni se me çfarë përngosje tani shiqohet deklarata e presidentit Trump për tërheqjen e një pjesë të ushtarëve nga Gjermania, po. Ushtarëve nga Gjermania, ata ushtarë aty nuk janë. U pas se ka qenë serioze dhe nga Kosova, siç u raportua më herët se nuk ka qenë. Ishte në tavolinë dhe vendimi për tërheqjen e ushtarëve nga Kosova. Ne këtu me shaka kemi marrur atë diskutim, një pjesë së paku e shoqërisë, por u duk se çështja ka qenë mjaft serioze. Po tani nëse dy senatorë të Shtetit Bashkuara të Amerikës që kanë rol të fuqishëm, mos mund t'i ndaj ata tash kush ka rol më të madh dhe më të butë, por nëse ata janë shpreh hapta se mund të ndodhë dhe ajo, ai ka qenë një sinjal shumë i rëndësishëm për neve që do të jemi të
të kujdesshëm sepse mund të ndodhe, çka do të bënim ne këtu, do të pa një prezencë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, edhe si do të ndërtojshim ne shtetin tonë dhe të fuqizojshim këtë shtet më tutje. Kjo po duket tani edhe në suazat të Bashkimit Evropian që gjithë duhet të jenë të kujdesshëm për prezencën e tyre. Tash në pikpamje të rolit të Shtetit Bashkuar të Amerikës në fushën e demokratizimit, në fushën e zhvillimit ekonomik, tash ai rol ka qenë prezent në krejt këtë pjesë të botës. Sakt. Edhe tek ne, do të thotë ne, edhe në ndërtimin e institucioneve, vetë qeverisë të vendit e kemi bërë me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Edhe për krahjen ekonomike kemi pas të SBA-s, edhe për krahjen sundimin e ligjit. E sundimit të ligjit e kemi pas nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Edhe prezencën evropiane në Kosovë kemi pas me përkrahje të fuqishme të shteteve të Bashkuara të Amerikës. Edhe dialogun do të thotë kemi pas me përkrahje të fuqishme të SBA-s. Unë po flas për përvojën time sepse unë në asnjë rast nuk jam nisë shkoj në Bruksel në dialog, pa biseduar paraprakisht këtu në Prishtinë me përfaqësues të SBA-s, edhe pa na prit përfaqësues të SBA-s në Bruksel përpara se të uleshim edhe të dialogojmë me Serbinë me ndërmjetësim të Bashkimit Evropian. Besim patundur te angazhimi i tyre. Edhe njohjet e Kosovës janë bërë me përkrahje të SBA-ve, edhe disa që njohje, me sa kam tani pak informata, do thotë janë nalë edhe janë stopu nga SBA-t. Sepse nga tjerët është vështirë që të kenë atë fuqi edhe atë rol që e kanë sot në marrëdhënie ndërkombëtare natyralisht që kanë Shtetet Bashkuara të Amerikës, prandaj në këtë aspekt ne duhet të kemi një respekt të veçantë, edhe mos të sillemi me SBA-t siç sillemi brenda njëri me tjetrin. Këto du të lidhem me një deklarat kryetar Mustafa të opozitës. Zoti Kurti ka thënë midis tjerash se takimi një ditor në shtëpinë e Bardhi komenon vetëm Serbisë. Aty servohen marrëveshjet. Ndërkohë, Partia Demokratike ka mirëpritur këtë takim në udhëheqjen e SBA-s. Po tash, se përket zotit Kurti, ai në një formë ka krijuar dyshime të takimeve në Washington, edhe kur zoti Kurti ka qenë kryeministri i vendit dhe mendoj se ka gabuar. Edhe atëherë gabon edhe sot. Do të ishte kryeministër po të mos refuzonte? Unë mendoj se do të ishte. Po të bashkëpunonte mirë me Shtetet Bashkuara të Amerikës, po të ndërmirte veprime, themi të krijimit para kushteve për dialog, siç ka qenë kërkesa për heqjen e tarifës, sepse përpara s'ka pas kërkesë për masë reciproke ato janë çështje të cilat pastaj janë futësi të tilla, sepse ne futin e reciprocitetit kemi pas pjesë të marrëveshjes edhe të programit të qeverisës me vetëvendosjen, por kemi thënë që heqja tarifës mund zaventësohet me reciprocitet, por kur kemi pas një kërkesë eksplicite të Shtetit Bashkuar të Amerikës, atëherë ne mund të themi që ne tash duhet të bëjmë ballë Shteteve të Bashkuara, të sillemi në mënyrë të padëgjuar, do të thotë si njerëz që nuk i përfillim kërkesat, nuk i dëgjojmë kërkesat e tyre, dhe që ajo të bëhet, por nëse Serbia nuk bashkëpunon pastaj, ato të sillen edhe të kthehen. A do ta kishit toleruar shkarkimin e zotit Veliu, kthehemi pak shkurt në memorje të historikut të shkurtër të qeverisës tuaj me vetëvendosjen. A do ta kishit toleruar shkarkimin e zotit Veliu nëse zoti Kurti do të vendoste të merrte parasysh që të largonte reciprocitetin dhe të shkonte në shtëpinë e Bardhit? Po tani se përket zotit Veliu, unë mendoj se a do ta kishit toleruar, do ta kishim mbyllur? Nuk do ta kishim toleruar. Nuk do ta kishim toleruar, por ajo nuk do të ndodhte fare. Nuk do të shkarkojnë në asnjë rast zoti Veliu, sikur ata të kishin pas mirë kuptim edhe korrektësi në heqjen e tarifës, sepse s'do të vinte deri te ajo. Por edhe sikur të kishim pas, themi, një farë mirë kuptime të tyre sa i përket tarifës, por ata të shkonin në mënyrë agresive, do të pa e respektuar marrëveshjen qeverisës, të shkarkojnë ministrat tonë, atëherë dhe atës do të lejonim, sepse nuk mund të lejojmë që një parti tjetër të shkarkoj
në kundërshtim me marrëveshjet njerëz të qeverisë, sepse ne s'do të ishim kërkueshë pastaj në atë qeveri. A ka një emërim të shkurtër, derisa sot kemi një qeveri të re, të zgjedhur në mënyrë kushtetuese VV e quan qeveri ilegale me formulime të saj opozitare, por si do ta përkufizoni tëra situatë që ndodhi zoti Mustafa për 52 ditë? Keni me pak fjalë si do ta Tani unë nuk e kam qeveria prit. më e shkurtë në historinë e parlamentarizmit? Nuk e kam prit që qeveria do të shkojë as shpejt, në vërtet s'kam prit fare që ne do të. Ko pandemie. Po tani çështja e pandemisë është një çështje tjetër, sepse vetë fakti që ka qenë ko pandemie, ne e kemi ullë kryto dhe kemi thonë, ne po prishim koalicionin, po shkojmë mocionin mosbesimit, por ne po i lëmë ministrat tonë në qeveri, do të kontribojnë deri në fund, edhe të arrinë aty përderisa kryeministri nuk vendos ndryshe. Zoti Kurti ka mund vendos nesër me thonë, unë po i shkarkoj, sepse s'punoj me ta, ai nuk e ka bërë atë, dhe unë mendoj se edhe ministri arsimit, edhe ministri infrastrukturës, edhe i mbrojtjes, edhe i bujqësisë, themi e kanë bërë punën e vetë, edhe fare, themi nuk janë sjell ata se janë tani të punuar në qeveri e cila është një kundërshtari tani politik, por kanë punu për Kosovën, edhe ne e kemi mbyll këtë pjesën e pandemisë, duke dhënë kontributin tonë. Mirë, po nuk kam pritë që do të vjen deri te një rrëzim i tillë i qeverisë, kam pritë që zoti Kurti do të ketë mirë kuptim, ose thonë ndryshe do të ketë vesh për kërkesat që partnerët tonë ndërkombëtarë i kanë drejtuar ndaj qeverisë koalicionit vetëvendosje LDK, kam menduar që ai do të bashkëpunojë edhe me mua si kryetari i LDK-s, me qenë se kemi bërë marrëveshjen bashkë, edhe me zotin Hoti si zavendës kryeministër, edhe me ministrat e tjerë. Mirë, dhe s'do të kemi probleme, dhe s'do ta fillojmë garën zgjedhore ende pa i bërë 10 ditë qeverisës përbashkët. Mirë, po ju keni pasë, përderisa ne kemi filluar të punojmë bashkarisht në qeveri, ata kanë dalë të bëjnë sondazhe dhe të shohin se si po kuotohet si në berzë vetëvendosja e si LDK-ja që fletë se ata nuk kanë qenë të interesuar që ne të qeverisim bashkë, por kanë qenë të interesuar që sa më shpejt rrëzohet qeveria dhe të shkohet në zgjedhje. Kjo u arrit me veprimin e tyre të njanshëm. Është dëmtuar vendi, edhe është dëmtuar Kosova, sepse kemi humbur shumë edhe kohë, edhe në kohë të pandemisë. Mirë, po unë mendoj se nuk është dëmtuar demokracia, sepse arritëm që ta kemi një vendim gjykatës kushtetuese, lidhur me daljen nga kriza në situata të tilla, dhe se gjykata tha qartë që edhe përkundër asaj që një parti dele para ose është fituese relative në zgjedhje, nuk do të thotë që e ka monopolin mbi demokracinë dhe mbi parlamentin, dhe se mund të ndodhe edhe ndryshe formimi qeverive. Kryetar Mustafa, a pati ndikim presidenti Taçi në formimin e qeverisë? Unë mendoj se presidenti Taçi nuk ka pas ndikim në themelimin e qeverisë, sepse parazgjithash presidenti Taçi nuk e ka ditë se cilët deputet do të votojnë dhe cilët nuk do të votojnë. Unë flas tani për deputetët e mi, sepse unë nuk e kam ditë vetë si kryetari LDK-s. Nuk e keni ditur se? Unë nuk e kam ditë vetë se cilët deputet tuaj do të votojnë? Nuk e kam ditë vetë se zoti Fatmir Xhepi s'do ta votojë qeverinë e vet. Unë e kam ditë që se voton Ishte befasi për ju? Totalisht ishe papritur për mu, sepse unë e kam ditë që zoni Osmani se voton, sepse zoni Osmani është deklaruar me kohë. Haxhi Avdyli, e kam ditë që Haxhi Avdyli se voton, sepse është deklaruar me kohë. E kam ditë edhe ditë që se votojnë, sepse ata janë pa jashtë kuvendit, jashtë ndërtesës kuvendit, edhe s'kanë qenë fare në sallën e kuvendit. Por nuk e kam ditë që zoti Fatmir Xhepi nuk voton, sepse zoti Xhepi është shprehë përpara se do ta votojë, ose si mund të ndodhë që unë mos ta votoj një qeveri të partisë time, edhe të një kandidati për kryeministër, siç është zoti Hoti. Ma ka thonë edhe mua se kam kërku prej tij që ai të votoj, por ma ka thonë që do të votoj, prandaj unë s'kam pritë që ditën që ka qenë votimi. A të tok interesant, e keni ditur, kryetar Mustafa, për takimin e orëve të vona të darkës të presidentit dhe të ish kryeministit Haradinaj në shtëpinë e Haxhi Shalës?
Unë se kam ditë, por unë kam, do të thotë, unë s'kam... Apo ka qenë lajm që e keni parë drejt për drejt nga ekrani? Jo, nga ekran, sepse unë s'kam konsideru në asnjë rast që ka nevojë që dikush të shkon te Haxhi Shale dhe thotë voto sepse se s'bëhet qeveria, sepse unë kam ditë që qeveria bëhet. Do thotë ne kem pas sigurt që zoti Rexhepi e voton qeverinë. Në ora 10, do thotë një orë para se të fillojë seanca e kuvendit, zoti Rexhepi në grup parlamentar është deklaruar që se voton edhe mu më kanë, do thotë, informuar që ka probleme me Fatmir Rexhepin sepse po thotë që kam disa arsye që unë nuk e votoj qeverinë. Do thotë atëherë ajo ka qenë më vonë sepse përpara për takimin që zoti tha që ka pas me Haxhi Shalin e me zotin Harajnu s'kam ditë fare, do të unë se kam ditë deri atë ditë që zonja Kada nuk e voton sepse unë kam pas zotimin e Zotit Haradinaj. Zotit Haradinaj që gjithë deputetët e tij e votojnë qeverinë. Kanë qenë edhe të minoritetet po ashtu derisa është bo votime, do të ka pas premtime tyre që deputeti atyre do të vjen edhe do të votoj, kështu që në asnjë rast do të roli i zotit tha që këtu nuk ka qenë domethënës për ne, sepse ne kemi ditë që votat janë. Kështu që nëse dikush ka kontribuar aty për skeqe, kanë kontribuar deputetë e mi të LDK-s që se kanë votu qeverinë e tyre. Edhe kryeministrin e vet, dhe unë nuk shoh rol të Thaqit në këtë vend ose në këtë rast si president, po shoh rol të keq të deputetëve të LDK-s, cilët unë nuk di çka votojnë ata tjetër, nëse nuk e votojnë qeverinë e subjektit të tyre edhe kryeministrin e partisë të tyre, do të cila është alternativa e tyre, ose cila është kosta e oportune që ata, sepse... Duket që gjithë kjo është rezultati një diskursi të etabluar, tash me të urrëties për figura të caktuara, por nuk është komentuar mirë përfshirja e zotit Thaqit dhe e zotit Haradinaj. Jo, nuk është komentuar, unë di që s'është komentuar, mirë, po unë në asnjë rast nuk e konsideroj që ata na kanë shpëtuar, sepse kanë lavdëruar këto përpjekje të zotit Thaqit. Unë e di që ne kemi qenë të shpëtuar, sepse ne kemi pas votat. Ne në bazë të zotimeve deputetëve tanë kemi pas votat. A ka qenë pastaj ndonjë lojë që edhe dikush prej deputetëve tanë ka thonë që unë nëse s'votoj rrëzohet qeveria, edhe ka pas këtë rol ta bëj aty, apo jo, është punë tjetër. A ka pasur deputetët tuaj kërkesa ndaj jush personalisht për të bërë ministra këta që nuk votuan? Këta jo. Këta Fatmir Rexhepi, Haxhi Abdyli. Nuk kanë pas, do të thotë s'kan pas, s'ka pas. As Haxhi Abdyli s'ka pas, as Vjosa, s'ka pas, as Fatmiri kërkesë eksplicite kushdo tjetër. Mund të ketë pas ankesa që ndoshta është i pakënaqur me përbërjen e qeverisë, dhe ndoshta që ka pritë edhe dikush tjetër me qenë aty, po nëse ne bëjmë qeverinë tash mbi bazën e klientelizmit me shku me vetë deputetin, kam po do të me ta bë ministër, sepse ti mund me bë biznes nesër. Nga Rexhepi dukeni që jeni befasuar, nga zoti Fatmir Rexhepi. Zoti Fatmir Rexhepi janë të krejtësisht plotësisht jam i befasuar, sepse unë kam punuar me të që 30 vjet, unë kur kam qenë në Gzel, do të thotë ai ka qenë kryetari i Komisionit për Ekonomi, LDK-s, ka ardhur në Gjermani aty ku kam qenë, kem bashkëpunuar shkëlqyeshëm me të, kemi pas gjithmonë besim reciprok, edhe s'kam mujt, do të thotë për tjerëve kam mujt me prit, po s'kam mujt me prit prej tij që ai ditën e nëse do ta thoshte ai këtë punë, themi 2 ditë ose 3 ditë ose 10 ditë përpara, edhe do të thotë atëherë do të na shtynte si LDK na të mendojmë si me gjetë ndonjë alternativë. Si kryetar partie nuk keni pasur dilema, i keni votat apo jo? S'kam pas, totalisht s'kam pas, unë kam ditë që ne kemi mbi 60 vota, sepse edhe një pjesë e tyre të nënshkruar do të thotë në listën që ne kemi dorëzuar te presidenti në momentin kur ai e ka dhënë mandatin zotit Hotit, do të thotë janë nënshkrimet e tyre që ata do të votojnë, edhe janë pjesa që e bën shumicën për 61 vota, me 61 vota zgjidhet qeveria, procedurë kushtetuese. Atëherë s'ka qenë zoti Pacolli fare këtu, do të thotë se kem pas nënshkrimin e Pacollit, s'kem pas edhe një nënshkrim tjetër, por do të thotë 61 kemi pas përfshi nënshkrimet edhe të këtyre deputetëve që ma vonë nuk votojnë. Janë të lavdërueshme ato çfarë ka bërë zoti Thaçi dhe zoti Haradinaj, duke i shkuar në shtëpi zotit Shala, pavarësisht që kanë pasur mik lufte e tjera, por në... Po tani unë nuk mund të hyj në relacionet e tyre, sepse ata janë bashkëluftarë. Ashtu siç ata s'do të hyjnë në relacionet mia, themi me njerëz që unë
bashkëpunoj nife me, themi, Gjatë në LDK, po. edhe në LDK, edhe prej kohës së Zgjedhit, edhe që unë pras që dikoj, themi, tulem me ta, tulem në shpëtia, tulem në kafeneja, po dikon, të bisedoj për këto çështje, është mund tjetër, por unë në rast nuk konsideroj se neve na kanë ndihmuar zoti Thaçi ose presidenti i vendit me atë, sepse unë fare s'jam i bindur që zoti Thaçi ka ditë që ne si kemi, neve do të na mungojnë një votë LDK-s ditë, sepse ne kemi thonë publikisht që neve vetëm 2 vota na mungojnë. Nuk e kemi votën e Vjosës, e kemi votën e Haxhi Avdylit, por e kemi 25 vota tjera dhe me 25 vota tonat, edhe vota tjerëve ne i kishim 61 ose mbi 61 vota në kuvend, prandaj në asnjë rast nuk e konsiderojmë këtë se ajo ka qenë shkuarja që ta shpëtoj qeverin. Ne kemi mujt me ra dytë, por nëse do të binim për shkak të sjelljes njerëzve tonë. Jo për shkak se presidenti tha që nuk ka shku me kërku një vot për ne, sepse kur s'kemi kërku nga zoti Thaçi, s'kam kërku as nga zoti Haradinaj, që ata ta bindikon për me dhënë vot, sepse vetë s'kam shku me i bind njerëzit. Unë ju garantoj që nuk kam shku vetë. S'kam shku me bisedu me Fatme Recepin atë ditë, s'kam lujt për i shpiz, të shkoj, s'kam dashur me shku, edhe t'ja them çka po bën. Pse më tha një herë që në vërtet më tha mua, ka thonë edhe tjerëve që do të votoj që tash jo, ose s'kam shku të bisedoj me zonin Osmanin ose me zotin Haxhi Avdylit që në bashkëpartia këtë mija dhe me thonë ep në votën. Mirë, për respektoj edhe unë ligjin, kushtetutën, vota deputetit është çështje bindjes deputetit. Nëse ti nuk ke bindje që partia jote duhet me qeveris me vendin, por duhet me rrëzu partinë tonë dhe qeverinë tonë, bënë atë punë. Kjo është hera dytë në fakt, edhe për ju nuk kanë votuar zoti Mustafa. Po kundër me kanë votu, po kundër me s'kanë mujtë me rrëzu qeverinë sepse na kemi pas vota shumë. Por është hera dytë që po ballafaqoni si parti me. Prandaj në këtë rast ne do të ishte pa drejtë që unë tash ta vlerësoja ka bo mira, ka bo keq presidenti vendit ose dikush ka bisedu me diken, por unë flas për njerëzit e mi, do të thotë që s'kanë bërë mirë, sepse ne në ekonomi kemi këtë konceptin e kostos oportune, edhe themi se diçka nuk matet me para, një mirë, por matet me zavendësimin e saj, sepse nëse ti ke të ardhurat kufizuara, atëherë s'mund të blesh ka dushti, por nëse zgjedh këtë gotë tujit me marë, do të ti ke me sakrifiku diçka për këtë gotë, sepse nuk, nëse këtë gotë e blen me njerë, atëherë njerë nuk e shfrytëzon për me bleni gjë tjetër. Dhe nëse këta votën e tyre shfrytëzojnë mëse votu partinë e tyre edhe kandidatin e tyre, atëherë për mu shtrohet pyetja, cila është sakrifica. Nëse ata sakrifikojnë partinë e tyre, atëherë për kënë sakrifikojnë. Nëse dikush e sakrifikon LDK-n për vetë vendosjen, arri akoma në LDK, është gabim i madh. Ndoshta zonja Vjosa Osmani synon edhe t'ju rrëzoj nga posti kryetarit të partisë, duke dalë me këtë narrativin në narrativin që ka 170 vota, duke e artikuluar në vazhdimsi këtë argumentin që ata që nuk janë votuar po vendosim për neve që po jem të legjitimuar e tjera. Po të është kjo narrativ mundet me qenë, po narrativi për neve është statuti i LDK-s. Sepse ne do të respektojmë atë. Ashtu siç nivel të vendit të respektojmë kushtetutën, në parti duhet me respektu kushtetutën tonë. Edhe vendimarrjen. Kushtetutë e kemi statutin. Nëse e lexojmë mirë statutin, atëherë në nenin 14.14.2 e statutit LDK-s thotë që antarët e LDK-s nuk mund të bartin pozita në LDK nëse ata publikisht kundërshtojnë vendimet dhe qëndrimet e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në statut është kështu? Statut pika 14.2 statut është që asnjë antar i LDK-s nuk mund të mbajë pozita në LDK nëse publikisht shprehen kundër qëndrimeve dhe vendimeve të organeve dhe forumeve të LDK-s. Prandaj çdo do të thonë s'mund me zbatu ose me nxjerr rregulla të reja, sepse ato rregulla janë që në gjithë që jemi në LDK i kemi përqafu. Edhe në këtë rast nuk shkon statut kur që dikush që ka më shumë vota mund me i kundërshtu vendimet e partisë vetë, sepse kërkush nuk mundet me hyrë në LDK me marrë as më shumë as më pak vota nëse atë nuk e aprovojnë organet e LDK-s.
Sulmet në Brez dhe zoti Kurti u bën zoti Mustafa nën argumentet e glorifikimit të rolit të zonjës Osmane në zgjedhjet e fundit, duke glorifikuar rolin e saj, ju sulmon juve aktivisht në Brez, duke thënë se ju që s'jeni dalë në zgjedhje për t'u legjitimuar, po vendosni për një situatë që është tjetër. E kam pas një profesor timin, dhe kur më bojnë ke provime me studente, ka pas zakon të ju thotë studentëve mirë, mos shko më tutje, ama rezultatin. Sepse do të mund të flasim gjatë, por të folurit gjatë nuk të regon rezultatin. Më mirë, ama rezultatin, pas ta në qofë se ka diçka që do të pysë pas e që ta shof rezultatin. E tash unë e pysë zotin Kurti cili është rezultati ti. A i mund këndojnë do të ta përkra, ose të mos e përkra, por rezultati ti është që ka gabu, sepse i ka pasur rendimet e gabushme. A një ndjerë në rrezik ka zoti Kurti se për me zonjës Osmani mund të marrë ndikimin në parti? Në asnjë rast, unë po flas për gabimin e zotit Kurti, sepse rezultati ka dalë gabim. Nëse ai ka llogaritë që mund ta përullë fragmentarizoj LDK-n në këtë formë, do të ka gabim, sepse në vend që ta përullë LDK-n e ka përullë vetën, sepse është dalë nga qeveria. Na ka shkaktu një situatë që me bit 2/3 e votave në kuvend është shkarku qeveria me emocion të mosbesimit. Prandaj që nuk ka ndodhur ndonjëherë. Edhe qeverinë time ka ndërzu, por e ka ndërzu themi me numër më të vogël edhe e ka ndërzu për arsye krejt tjera, jo për gjëra të tilla, prandaj ka gabu sepse unë s'mund t'i përzijem tani zotit Kurti në partinë e tij, zotit Veselin partinë e tij, do të them kush është i mirë, kush është i keq. Edhe zoti Veseli u quan qeveri mashtrimi, kryeministrin Hoti e quan imitim jo origjinal të zotit Kurti. Tash, ai si opozit ka drejt thotë çka doin tash zgjedh më smiri, themi gjuhën e opozitarizmit, ai bien ajo gjuha, themi mira apo jo, është punë e tij, unë me qenë vend tij do të nuk do të shërbesha me cilësime të tilla, ai e bën dhe e bën duke llogaritë. Nëse dikush e ka këshilluar që të bëj, do të ta shfrytëzoj edhe këtë, ndoshta i ndes, ndoshta ka rezultat pe kësaj, por unë në opozitarizmin do ta shihsha pak më ndryshe se sa që shfrytëzimi i cilësimeve të tilla. Diskursi është më rëndësi, ka thënë kryeministri i Republikës zoti Hoti, në agjendën e tij për ta vendosur një diskurs, një gjuhë politike që nuk prodhon urrëtie ndaj oponentëve e tjera. Ky diskurs si oponentëve tuaj, po them, a pritni që të jetë ekuivalent me një pritje jetike për unitet politik në këtë kohë të rëndësishme, po them, kur po vendosim për marrëdhëniet me Serbinë në kuadër të marrëveshjes final. Ky unitet mungon zoti Mustafa. Gjenetar. Megjithse Partia Demokratike ka mbështetur takimin 27 qershorit, ka mbështetur dhe heqjen e masave të reciprocitetit për të dhënë shans dialogut. Për ashtu e vetë vendosin. Po tani diskursi është çështje kulturës politike. Ne s'mund të themi që asnjëri prej nesh, edhe unë vetë, në momente të caktuar nuk kemi pas diskurs i cili nuk parapëlqehet nga qytetarët. Sepse ne kemi shfrytzuar cilësime të cilat nuk është dashur të përdoren. Të përdoren në publik, po. Nuk është dashur të përdoren në publik. Hyn emocionin nganjëherë bizotrojnë mbi arsyen, edhe e bën Kap cikloni dhe bën një gjë tjetër. Mirë, po unë mendoj përderisa ne nuk kemi dhunë politike, ashtu siç kemi pas në vitin 2015, në vitin 2016. Por gjitha lufta politike ose gara politike zhvillohet në sozët të një diskursi politik ballkanik këtu, sepse ne s'mund ta imitojmë vendet e zhvilluara me një demokraci të gjatë Bashkimit Evropian ose Shtetet Bashkuara të Amerikës. Themi është çështje të cilën tash ne duhet ta pranojmë se jemi tillë, ne s'mund sillemi si njerëz të tjerë, jashtë kësaj që jemi këtu në Kosovë,
edhe jashtë realitetit tonë. Shumë vend i vogël, po me Kosova. pak se 2 milion banor për të mbizotru këtë gjuhë e urrëties. Unë mendoj se gjuha mundet nga dalë Mustafa. zbut, mundet gjuha mos zbut, mund gjejmë një Dhe mirë kuptim. kontribues janë të gjithë nga pak. Po gjithë, unë s'mu ja lëm fajin vetëm një subjekti, gjithë, por gjithë dikush më shumë, dikush më pak, por unë mendoj se kjo mund të kapacitetet. Leksioni është negativ. Për neve është me rëndësi tani që ne të gjejmë urat përbashkëta të bashkëpunimit në procesin e dialogut, që këtë proces të kalojmë bashkë. Mu më gëzon fakti që Partia Demokratike tani ka përkrahë takimin që matë me 27 në Washington. Do të ishte mirë që sinjalet të tilla të shojnë edhe vetëvendosje, edhe subjektet e tjera politike, edhe që përpos sinjaleve ne tregojmë nga dëshmëri, bashkë që tulemi edhe të ndihmojmë edhe kryeministrit dhe presidentit kur shkojnë atje në Washington, edhe kësaj radhe edhe radhëve tjera, dhe pashtu që bashkarisht punojmë për marrëveshje. Ta diskutojmë marrëveshjen, të jemi në një tryezë, të pajtohemi, të mos pajtohemi, po të bisedojmë bashkarisht. Realisht është proces jetik. Në një tryezë sepse është proces jetik. Ne tani nuk dojmë të sillemi si në Vjenë, që ne të kemi tash një grup të unitetit që do të na përfaqësoj atje, sepse kur kemi shkuar Janë në Vjenë, institucionet. s'kemi pas institucione, tani kemi institucione, dhe institucionet do ta bëjnë punën e tyre, por ajo punë e institucioneve tash duhet të jetë përcjellur me një përkrahje politike në Kosovë, edhe një përkrahje qytetare, dhe një përkrahje parlamentare, që konsiston atë se ne gjithë duhet jemi të përgjegjshëm në këtë proces, sepse dy herë procesi nuk zavendësohet. Ose dalë mirë nga ky proces, edhe është një proces në të mirën e krejt Kosovës, dhe nëse dalim keq edhe s'mund procesin ta çojmë deri në fund, atëherë ne humbim besimin e partnerëve tanë, mirë po humbim edhe besimin vetvete që si jemi taftë edhe të zëtë për ta çuar një proces përpara. A është fragile apo jo fragile qeveria Hoti? Po qeveria Hoti unë mendoj se nuk është fragile, edhe A nuk është ndikuar apo jo nga Beogradi, siç thot tash vetëvendosja në narrativin e saj nacionalist? po tash edhe vetëvendosje, edhe gjithë ne e dimë që me kushtetutën e Republikës Kosovës i kemi 20 vendet garantuara për përfaqësues të komuniteteve jo shumicë. Dhe për këtyre 20 vendeve, 10 vende janë për serbët. Dhe ne s'mundemi në asnjë rast këtë ta ndryshojmë dhe duhet ta pranojmë si realitet. Tani më mirë është për neve që të bashkëpunojmë, themi me deputet e listës sërbe, se sa që ata të shpallim armiq edhe të shpallim si njerëz të Beogradit. Unë nuk mund të them në asnjë rast që Beogradi nuk ka ndikim të madh në listën sërbe, sepse ka pas, derisa dhe unë kam qenë në qeveri, ka pas gjithmonë. Mirë po, në asnjë rast ne nuk mund të sillemi si s'po shohim që ekziston një obligim, një detyrim jo në kushtetues, që 10 deputet Kuvendit Republikës Kosovës janë sërb, dhe na nuk mundemi u diktu se ata 10 deputeta kanë me qenë lista sërbe, kanë me qenë të listave tjera, sepse është problem edhe është çështje e komunitetit sërb që ata i zgjedhin deputet e vend Kuvendit Republikës Kosovës. Dhe unë mendoj që ne duhet ngadalë të lirohemi nga ky problem, nga ky presion, themi, që zhvillohet mbi ne, edhe që këtë paradigmë ta konsiderojmë pak ma ndryshe. Të bashkëpunojmë me ta, jo në pikpamje të asaj që përmes tyre ne të hapim murat që Beogradit ndikojnë qeveri, sepse unë ju garantoj që këtë Hoti nuk e bën në asnjë rast, por nëse zoti Hoti arrin që të bashkëpunoj mirë me deputet e listës sërbe, me ministrat listës sërbe, asnjë të keq që Kosovës nuk ja bën, veç ja bën një të mirë, që ngadalë shtensionohen këto relacione edhe filloj me operu si një shtet normal, duke respektu demokracinë parlamentare. Këtë demokraci parlamentare, prej 120 deputetve 10 janë të listës sërbe që nuk mundesh në asnjë rast mu sill që nuk po i sheh. I shpërfill. Po s'mund i shpërfill sepse nuk i ka shpërfill edhe zoti Kurti. Zoti Kurti ka hyrë në sallë kur është zgjedh kryeministër pasi që e ka zgjidh problemin me listën sërbe lidhur me ministrat e tyre në qeverinë Hoti, dhe i ka pas 2 ministra. Dhe mase ka hyrë Hoti në sallë, kanë hyrë dhe
deputet e listës Serbensal, do të thotë nuk ka hyp ata. Është marrë vesh me ta, është e vërtet që nuk ka bë koalicion me ta, por e vërteta tjetër është se s'ka mund ta bëjë qeverinë pa ata sepse me kushtetutë parashihet që ata duhet të kenë qofse janë deri në 12 ministra në qeveri, do të thotë është një i komunitetit serb dhe një komuniteteve tjera, në qofë se janë mbi 12 ministri, 13 do të vjen edhe ministria e tretë që pastaj vendoset se kuj do t'i përket ajo ministri. Kryeministri Hoti është një ekonomist, një bashkëpunëtor i afërt edhe juaj, zoti Mustafa, në ekspozen e tij në programin tashmë në përgatitje sipër, besoj që do të dalë në kuvend të Kosovës për t'u aprovu. Sot u bë rishikimi edhe i buxhetit të qeverisë, do të bëhet në fakt, bëhet. A pritet që qeveria Hoti të premtoj rikëmbje ekonomike? Gjatë një interviste që pata me të, më tha, deri në shtator do të punojmë për t'i dhënë Kosovës dhe ekonomisë 400 milion euro që është në start dhe mbi 1 miliard e sa fondi përgjithshëm. Keni besim të zoti Hoti se ka energjinë për ta rikëmbër ekonominë nga kjo pandemi që ka përfshirë jo vetëm Kosovën, po gjithë globin në esencë? Mendoj se ka energji, por paragjithasht ka dije, ka kompetencë. Edhe zoti Hoti kanë kompetencë edhe njerëzit që punojnë me zotin Hoti. Edhe ata që janë në qeveri, edhe ata që nuk janë në qeveri, dhe në këtë rast themi kanë kompetencë edhe njerëzit e partnerëve të koalicionit. Edhe disa takës, edhe disa të nismës, edhe të zotit Pacollet, sepse ai nuk është hyrë akoma drejt për drejt me marrë përgjegjësi ministrore, por ka tregu gatishmëri të plotë që në çdo moment do të përkrah qeverinë, do të jap propozime dhe impulse. Ju nuk keni dilema sa ai ka apo s'ka vizion për të dhënë përgjigje shqetësimeve që ka ekonomia sot? Unë mendoj se vizioni ka të plotë, se është punuar edhe përpara. Në gjetjen e zgjidhjeve, në mënyrë që të bëhet rikëmbja ekonomike, nuk është proces i lehtë, nuk është proces i cili mund të zgjidhet vetëm me dhënien e të ndihmeve ose të mbështetjes financiare nga ana e qeverisë. Janë lidhje të kontratave të cilat kanë ngecë që të realizohen me partnerët e jashtëm, qoftë në blerjen e produkteve dhe shërbimeve, qoftë në furnizimin e firmave tona, do të janë lidhje të cilat do të rivendosen edhe më tutje në sektor të ndryshëm që është i shërbimeve që ka pas dame mjaft të mëdha, janë dallime të mëdha mes firmave të mëdha dhe firmave të vogla të Kosovës në këtë pikpamje, sepse disa kanë pas obligime të mëdha financiare ose kreditore. Deri në fund të këtij viti kryeministri tha se do të punojmë që ekonomia jonë, sidomos ajo e vogël dhe e mesme, të mos ndjej pasojat e COVID-19. Përmes një programi aktiv qeveritar duke financuar nevojat e tyre sipas një vizioni që kanë ata në qeveri. A beson që ky është vizion premtues për të paksuar shqetësimet e pandemisë dhe për të dhënë paraqe fuqia plerëse të mos bjerë në treg, zoti Mustafa? Mendoj se edhe zoti Kurti, edhe LDK tani si prijetarë themi e kësaj qeverie ka kompetencat më të mëdha edhe më të forta në fushën e ekonomisë, prandaj në asnjë rast nuk dyshoj që nuk kanë më gjetë zgjidhjet më të mira, dhe përpos këtyre zgjidhjeve unë jam shumë i bindur që edhe besimi partnerëve ndërkombëtar, i Bankës Botërore, Fondet Monetare Ndërkombëtare, Bankës Evropiane për Zhvillim dhe Rindërtim, dhe institucioneve tjera financiare botërore, është shumë më i madhe te zoti Hoti edhe te qeveria Hoti, se sa që kishte me qenë të qeveritë e tjera, dhe jemi bindur që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë proces dialogut do t'i ndihmojnë ose do ta mbështesin financiarisht ekonominë. Jo tani çështjen e të rikëmbjes nga pandemia, por sektor të caktuar të ekonomisë, cilët në mënyrë perspektive pastaj e zhvillojnë Kosovën. Zoti Mustafa, ju keni qenë gjatë në politikë edhe si kryeministër natyrisht. Për shkak të fragilitetit që duket se është prezent, që ka qeveria Hoti, jo për shkak të mbështetjes ndërkombëtare, sepse ajo qysh në zgjedhjen e saj pareshtur mori mbështetje ndërkombëtare
të gjitha vendet fëmijëke duke konfirmuar këtë mbështetje se do të jetë e një miqësie që do prodhoj bashkëpunim, do të prodhoj vlerat përbashkëta e investime të miqve tanë, të Shtetet Bashkuara, të vendet të Bashkimit Evropian. A mendoni që ky përsa kohë që ka pritje, po them, të diskutueshme publike për, sidomos nga oponentët, meqense dy partitë më të mëdha shqiptare nuk janë pjesë e qeverisë, meqense po folet me narrativ kështu nacionalist, është bërë mod të folet kështu. A pritet që në qeverinë Hoti Kosova të ketë liberalizim vizash? Kemi tash kryesimin e Bashkimit Evropian nga Gjermania, të japin, nëse mund të them kështu figurativisht, bakshishe për t'i demantuar zëra se ajo nuk është aftë të bëjë gjëra. Po tani ne kemi pas një diskurs, konsideroj jo të drejt, mos them të gabushëm, them për luftën kundër krimit edhe korrupsionit. Sepse ne jemi shprehur që qeveria është ajo që lufton krimin edhe korrupsion. Në fakt nuk është kështu. Është shtylla e drejtësisë, është prokuroria, është gjyqësia, policia që është pjesë kanë zbatuar ligji, po. Po, mirë, po ata janë ata që e luftojnë në mënyrë drejt për drejt krimin edhe korrupsionin, ndërkëse qeveria do të jetë ajo cila nuk mbjell krim edhe korrupsion. E cila do të thotë vetë nuk e zhvillon atë, nuk e kultivon atë me sjelljen e vet. Mbari vota është siguruar edhe mbi këtë doktrinë. Po unë dëshiroj tash dal tjetër kënd edhe të them se në qeverinë Hotit tani, duke marrë parasysh ministrat që kemi aty, antarët e kabinetit qeveritar, do thotë nuk shoh njerëz aty, cilë tash kanë mundaj mjell farën e krimit edhe të korrupsionit në qeveri. Unë jam shumë i bindur që duke u nisur nga Hoti edhe nga krejt kabinetit qeveritar, ata njerëz do të cilën mbi bazën ligjore edhe do ta luftojnë vetvetja të sjellja e tyre, themi të organet e tyre, të ministritë e tyre, dikasteret e tyre, ndjelljen e krimit edhe korrupsion. Qofse ata e bëjnë atë, është një sinjal i mrekullueshëm që i qohet Bashkimit Evropian, në këtë rast edhe Francës, se Francë kemi pas vrekje, edhe disa vendeve tjera, se sa i përket krimit dhe korrupsionit, do të thotë ne jemi aty ku ata e patën pranuar se ne e kemi fituar betejën kundër krimit dhe korrupsionit në vitin 2000. Fakt, kjo është një reformë e vazhdueshme. Kjo është çështje e cila nuk motet me numra. Nuk përfundon me një mandat. S'mund i themi ne se e ka plotësuar prokuroria ose gjyqësia çështjen e krimit dhe korrupsionit sepse i ka dënuar kaq njerëz ose është duke i ka ngritur këta akuzat ndaj kaq. Sigurisht ata kanë informacione, kryetar Mustafa, për prezencën e krimit, kanë shërbimet e tyre, po është me rëndësi themelore që ne t'japim sinjale. Kanë analizat sakta edhe për vullnetin politik, a ekziston ajo. Që jemi të sigurt aty, edhe që ka vullnet politik, do të thotë sepse ne kemi përfaqësues tash në qeveri, subjekteve politike që... Po ta ky fragilitet, sa e takon edhe vota, ose të kemi një votë, a mund të përkthehet me mbështetje të atij ndërkombëtarë që kosovarët në qeverisin Hotit të lëvizim pa viza këtë vit? Unë mendoj se ata nuk kanë me, do të thotë, këtë çështje ata s'kanë me e zgjidhur si çështje të fragilitetit ose të fuqizimit, ose të dhënies si komponente tjetër për ta fuqizuar pak, por jam shumë i bindur që ata do të binden se qeveria Hoti po punon mirë, është një qeveri e marrë, e pa korruptueshme, edhe unë nuk kam asnjë arsye të dyshoj se në vjesht në këtij viti ne mos me pas saktimin e datës për liberalizimin e vizave. Unë besoj që zoti Hoti do të shkojë shpejt në Berlin, në Paris, do ta diskutojë me ta këtë çështje, do të jap zotimet e veta të cilat mund t'i mbajnë edhe gjithë ministrat në qeverinë Hoti, dhe jam shumë i bindur që Bashkimi Evropian s'ka asnjë arsye, mos them tani bashkimi, po shtetet e veçanta, sepse kjo është çështje e shteteve të veçanta. Në ministrat e punëve të brendshme, vlerësimet e tyre që kanë thënë, po. Po është çështje e tyre, po çështje çdo vendi. Gjermania beson se do të jap shtytje serioze e këtij procesi në kryesimin. Po jam i bindur që po, dhe nuk shoh asnjë arsye sepse unë po nisem prej periudhës që... Ju nuk e shihni si bakshish për qeveritë, po ta fuqizuar bakshish për qytetarët është, sepse edhe për institucionet e Kosovës. Bakshish po them kështu në thojza. Po është, mos themi një dhuratë, edhe unë po them thojza,
që jepet qytetarëve të Republikës Kosovës. E merituar në E fakt. merituar, sepse s'është kur gjë që ju falet, është një Dhe çështje gjatë qeverisjes suaj, sepse u përmbushën që kushtet. i kanë merituar 95 Gjatë qeverisjes kushte. suaj në fakt nuk u bë demarkacioni, por me vonë u bë. U bë se s'bëhet që thoi. U bë se s'bëhet. Gjithë të vite, besoj që kanë sjellur shumë leksione për juve si lider politik, dhe në fund do doja zoti Mustafa ta vlerësoni vizitën e zotit Lajçak në Kosovë të dërguarin e veçantë të Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi. Nuk është precizuar ndonjë agjende çfarë, përpos vullnet për të takuar palët për të rifilluar ky dialog kemi dy situata, këtë zgjedhim, BE-n apo SHB-n. Tani me zotin Lajçak kemi komunikuar gati gjithë ne, kam komunikuar me telefon përpara. Unë kam pasë, ai ka vullnetin që të merret me këtë çështje. Është shprehë në mënyrë eksplicite që është kundër ndryshimit kufive, që është prapë një faktor mjaft i rëndësishëm për ne dhe një garancë e mirë për procesin e dialogut. Në asnjë rast unë kam thënë edhe në telefon që mos na lëni neve në pozitë që të thuhet se Kosova pëmon anën kënej apo andej, ka Shtetet e Bashkuara ose Bashkimi Evropian, ato çështje janë çështje një situatë me disa pikpyetje është. Ka të zgjedhim tani. Unë kam thënë në bisedë telefonike në çështjet juaja, nuk janë tonat. Ju do të zgjidhni ato çështje se si ju bashkarisht do ta koordinoni këtë çështjen e dialogut. Sepse nuk është çështje jone. Ne kur na thrasin në Washington, ne do të shkojmë në Washington me dëshirë, kur na thërnin në Bruksel, ne vim në Bruksel me Po më me dëshirë do të zgjedhin në Washington, zoti Mustafa. I keni thënë apo jo? Jo, unë s'kam bë dallime, por i kam thënë që neve na nevojitet partneriteti juaj me SHB, i cili siguron implementimin e marrëveshjeve me Serbinë, sepse gjëja më e dobët e krejt procesit të dialogut ka qenë mos implementimi i marrëveshjeve. Prandaj ne do ta kemi një garant fort të implementimit dhe ky garant i fort janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse nuk ka zhjuh politike me thonë tash. Jo, si kryeministër, të gjithë liderët që kanë mbajtur funksione të rëndësishme shtetërore, edhe oponentët tuaj, në fakt nuk kanë hezituar asnjëherë ta thonë se ne i besojmë fuqishëm vetëm SHB-s që të ketë rezultat procesi. Kjo mbas edhe ka mund t'i atroj disa qeveri të vendeve të PS. Ne kemi thonë atë, por ne në asnjë rast kemi thonë që ne nuk do ta kemi bashkëpunimin edhe angazhimin e fuqishëm të Bashkimit Evropian. Sepse vërtet ne kemi pas përsa ta kanë çështjet e hapura me Serbinë, kam thënë. Po ne kemi pas edhe një përkrahje të madhe Gjermanisë edhe të vendeve tjera të këtij procesi. Natyrisht, por tani nëse marrim Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kemi një dallim esencial, sepse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi një zonë. Në Bashkimin Evropian tani mund të kemi 27. Edhe fragmentalisht, perspektivën s'ta ka njohur. Perspektivën s'ta ka njohur, kështu që do të thotë aty kemi problemin e asaj çështje tani ne s'mund të vëmë. Por natyrisht që s'mund të reflektoni armiqësi me Bashkimin Evropian. Asnjë rast, sepse ne aspirojmë që të jemi pjesë e Bashkimit. Gjithashtu situatat historike kanë treguar që pavarësisht mos pajtimeve edhe SHB dhe BE në fund kanë ata mirë vesh me vetë. Dakor, nuk është çështje jona. Ne vetëm mund të gabojmë tani, të bëhemi të rëndësishëm se ne tani caktojmë kush është më i madh apo më i vogël. Por Bashkimi Evropian dhe SHB-t mirën vesh me vetë. Ç'thot për ju vizita Lajçakut në Kosovë? Ata kanë projekte shumë më të mëdha se sa që është projekti i Kosovës në këtë rast. Lajçaku mirë që vjen, do të bisedojmë me te, do t'ja thojmë secila palë atë që mendon. Unë ne kam nesër në takimin me zotin Lajçak, do t'ja shpreh qëndrimet tona që kemi pasi, LDK nuk do të hyjnë qëndrimet qeverisë sepse ato janë qëndrimet që zoti Hoti i përfaqëson takimet dhe institucionet të tjera të Republikës Kosovës, por si parti parlamentare do t'ja shprehim ato qëndrime që kemi thonë publikisht edhe sa i përket parimeve dialogut, që ne nuk dialogojmë për kufit, për shkëmbim territoreve, për pushtetin e tretë që ne kërkojmë, do të thotë që rezultatet e dialogut mos jetë siç shpreh Lajçaku normalizimi i marrëdhënieve, po të jetë njohja reciproke, sepse duhet njëherë përgjithmonë ta mbyllim këtë proces dhe duhet gjejmë instrumentet e cilat garantojnë implementim të marrëveshjes që është themelore. Dhe për fund, a keni marrëveshje gentlemanësh
marrëveshje burrash midis jush dhe zotit Thaçi që ai të rizgjidhet president në vitin ardhshëm. Unë ka njerë po flas kot sepse kur krijohet një farë opinioni U kryua si tillë. kur krijohet një opinion jashtë, pastaj thonë po ta kanë thonë edhe përpara kështu, po këta si mojnë fjalë. Ajo që mund të them sot, për ata që dojnë të mbesojnë, për ata që s'dojnë, mund me shti besojnë, po është do të thotë që në asnjë rast kemi biseduar me Thaçin për çështjet presidentit. Dhe jo vetëm me te, por unë ju garantoj që në asnjë rast nuk kam biseduar edhe me partnerët e tjerë, të koalicionit. As me zotin Haradinaj, as me zotin Limaj, as me Pacollin, as me komunitetet për punë të presidentit. Unë e di që kjo ka me qenë sfidë për neve. Sepse na vjen fund në shkurt mars vitit tjetër. Po na vjen fund nga fundi i vitit, duhet ballafaqohemi, por duhet ulemi dhe duhet të merremi vesh. E jo që i kemi garantu ku jo se i kemi premtu dikuj se e zgjedhim sepse unë s'mund t'i garantoj ose as t'i them Thaçit, as t'i them tjetër kujt që na të bëjmë ty president me 25 vota të LDK-s, po unë nuk bëhet. Por duhet të ulemi edhe të shohim se si do ta kapërcejmë çështjen e presidentit dhe si mund zgjidhet presidenti i këtij vend. Ajo që unë kam dëgjuar nga zoti Thaçi, që kam përsëritur edhe përpara, është se është deklaruar që Matutje nuk dëshiron që të jetë president. E ka për mes, të është punë tjetër, po s'është punë, nuk është punë imja, por unë e di që ky vend do ta zgjidhë. Ju vetëm politik duhet ju besojmë sa përqind zoti Mustafa me konstruktive çka ka thënë zoti Thaçi. Po unë mund të them se unë jam shumë i bindur që do të besohet nga ne 100%, por 100% themi në situatë kur nuk ndryshojnë rrethonat. Ka shumë këtu parimet, rrethonat e gjithçka, por rrethonat të ne ndryshojnë. Që kanë marrë leadership leksionin e situatave të rënda politike. Mirë po ky vend në president duhet me pas. Tash kush do të jetë ai president? Sot nuk e di. Po nuk e di. Nuk e di, unë garantoj që nuk e di dhe garantoj që sillet dhe askuj si kemi premtu edhe se kemi bën asnjë aranzhman. Duke rrezikuar që qeveria mund të merr edhe në janar, edhe në shkurt, por nëse ne gjejmë fuqi krejt më ulë në një tavolin, në një tryezë, me thonë, merremi vesh për zgjedhje, se një president duhet mu zgjedh, edhe nëse se zgjedhim, edhe shkojmë zgjedhje, pra pastaj kemi pas problem që duhet me zgjedhë, një deputet duhet me zgjedhë, qeverin duhet me zgjedhë, presidentit nuk ikim këtij procesi. Sa vendimarrje, jo. Është çështje vendimarrjes. Prandaj kështu është punë, edhe më kërkush s'është mirë me bon politikë, themi pro ose kundër zotit Thaçi si president, hatë që jemi ta bëjmë politikën pro zhvillimit edhe mekanizme për zhvillim të Kosovës, për integrime, edhe mos ta personalizojmë. Ti djektoni shpresë të trit veç mas që të mos mendojnë për ta lëshuar Kosovën. Po unë jam shumë i bindur që mundemi me gjetë zgjidhje zhvillimore në Kosovë, që nuk është zgjidhje më e keqe se sa që ata të bërëdhin rrugëve të Evropës, është zgjidhje shumë e mirë në afatgjate. Jam shumë i bindur që çështja e liberalizimit do të zgjidhet, por që ky liberalizim nuk do t'ju shërbejë trive tonë që ata të shkojnë edhe të mbesin jashtë, por të vizitojnë vendet e Bashkimit Evropian për interesa edhe për nevojat të tyre, dhe po ashtu jam shumë i bindur që dija, inteligjenca, arsimimi, kjo që ofrohet këtu, nuk është themi ajo që duhet nënçmohet e njerëzve tonë, sepse ata që kanë shkuar të studiojnë jashtë, qoftë në vendet e Bashkimit Evropian, qoftë në SBA, do të janë treguar konkurrent me studentë vendeve tjera, edhe unë shpresoj që edhe këto probleme në arsim ne do t'i kapërcejmë edhe në shëndetësi, kështu që këtë shtetë kemi bërë për vetë, kemi bërë shtetë që t'ikim edhe ta braktisim. Falenderoj shumë për kohën. Faleminderit. Kryetar, profesor Mustafa, shpresoj që më dhatë përgjigje për shumë çështje që sot janë pjesë e diskutimit publik, pjesë e një diskutimi që manifeston dhe vokacion ndoshta konspirativ, edhe shumë diskutime të tjera që janë rezultat i klimës së tensionuar ndoshta edhe politike. Faleminderit shumë. Faleminderit. Për kohën. Të nderuar shikues, faleminderit shumë që na ndoqët rishimin nesër natyrisht me aktualitetin
politikë kosovarë. Natën e mirë.